Anzë dhe fyërje ndaj një shumicë dërmuese të njerëzve të anëtarëve të Partisë Demokratike, të cilët ata janë Partia Demokratike. Asë Luzim Basha, kur ishte kryetari Partisë Demokratike, nuk mund të ishte aty pa qenë antarësia e Partisë Demokratike. Ekzistenca në një partie politike, një klubi politike, përbëjnë antarët e saj, jo ata që zgjidhen në krye apo mandatohen nga kjo shumicë, pra nga ekzistenca e kësaj shumice. Natyrisht që kjo iniciativë dhe kjo kurajo anti-civile, anti-qytetare, vjen nga përkrahja që i jep edhe komandimi që i bjen drejt për drejt Edi Rama, pushteti Edi Ramës, me të gjitha mekanizmat, me të gjithë networkun e këtij pushteti, me të gjithë elementet që përbëjnë networkun e këtij pushteti, por kjo nuk ka asnjë rëndësi. Ajo që unë nuk pres më tej nga Zoti Basha është që mos vijoj dhunimin e vullnetit qytetar, vullnetit politik dhe identitetit të 24.000 shqiptarëve, të 24.000 anëtarëve të Partisë Demokratike, të mos vijoj me provokimin e tyre, me tyre dhe me fyrin e tyre dhe me dhunimin e vullnetit të tyre. Këtë presu nga Zoti Basha. Zoti Nishani, ju pretendoni këtë nga Zoti Basha. Ndaj Zoti Basha ka madje edhe letra të hapura për dorëqe. Ndaj Zoti Basha ka një presion nga disa qarqe që ai qëndroi aty deri në fund me një lloj kokforcie, sipas mendimit të tyre, për të realizuar të drejtën e vet ekskluzive, për të patur drejtimin e partisë. Pra në një kuptim kjo nuk është as çështje dëshirash, tamam nuk është as çështje kërkesash. Ajo që duket paktën nga ne që e ndjekim nga ekranet, nga larg, nëpërmjet dëshmive tuaja, po dhe të tjerëve, për atë që po ndodh Partinë Demokratike, duket sikur ka një ngërç, kokfort, po sikur ai të mos dojë të ndryshojë. Çfarë do të bëhet? Atëherë ai do të vendoset përballë, ai dhe enturazhi që zgjedh të qëndrojë me të, do t'i vendosin përballë 44.000 njerëzve. Atëherë natyrisht 44.000 njerëz do të vazhdojnë dhe do të implementojnë, do të ekzekutojnë vendimet dhe vullnetin e tyre politik, sepse janë në drejtën e tyre, janë në lirinë e tyre fundamentale. 44.000 anëtarë të Partisë Demokratike kanë themeluar një klub politik, përfaqësojnë atë klub politik, kanë marrë një vendim dhe kanë të gjithë të drejtën juridike, politike dhe të Zotit që të çojnë deri në fund misionin e tyre. Nëse Zoti Basha dhe thash, dhe ai enturazh që zgjedh të qëndrojë përreth Zotit Basha, do të guxojë të vijë përballë, të ndeshet përballë me 44.000 njerëz, atëherë zgjedh atyre ta provojnë. Okej. Okay.